largimi edhe pengesa e familjes nga bërja e mëkateve dhe largimi I mëkateve nga shtëpia është një nga detyrimet fetare që bie mbi krye familjarin, sepse normalisht ai është përgjec, dhe ai do qapë llogari para Allahut azza wa jall. Pejgamberi sallallahu alejhi wasallam kur e shifte dk prej familjes së vet që gënjente pejgamberi Allahut azza wa jall atë bojkotonte. E bojkotonte deri sa nuk e braktiste gënjeshtrën, sepse në këtë formë pejgamberi Allahut ja vante qartë me dije që ti e gabim, duhet që të përmirësohesh, sepse nëse nuk përmirësohet ai, atëherë normalisht do të ketë çorodi dhe do të ketë probleme brenda familjes. Sahabia e nderuar, një prej sahabive I cili ishte në momentin e fundit të vdekjes së tij kur I ra të fikt, gruaja e tij filloi që të bërtase, sikurse zakonisht e ka ngrat adet. Kur e shohin dikë I cili është arivanos, dashin prak të vdekjes ose ka ndru jetë. Gratë e shohin që bërtasin, fillojnë që të arrisin zërin e tyre dhe fillojnë do thot disa prej tyre magje edhe të vajtojnë të vdekurin ose ka prej tyre dhe që I grisin edhe robat e tyre. Këto normalisht që bien desh me parimet fetare. E në këtë ras, ky person, ky sahabi, kur e pa gruan e vet ashtu, nuk ishte mundësi, e dëgjon të mirë, po nuk ishte mundësi që zgjoj. Pastaj kur ju këthi, vet dija I tha, oj gruaja ime, fjale e parë që I tha. Tha pejgamberi Allahu thashë, larg atyre grave, që e ngrisin zërin e tyre kështu, dhe ato gra që I ruajnë flokët e tyre, dhe që I grisin robat e tyre, në këtë rast, sepse ka gra që e bën një gjë të tillë dhe ato gjendin edhe në mesin ton, do thot prej nanave tona, prej motrave tona, e kjo është për me taran, sepse normalisht që aludon që imani sa I ashtë I dopt, dhe aludon që nuk ashtë eduku, ashtu si shë neve në kamësu feja jon. E normalisht që kur padroni, ose kur e familjari, e mëson gruan e vetë, që mos ta bëje një gjë të tillë, ajo me lenë Allahut nuk do të veproj ashtu, dhe do qëtë I knaqër me caktimin e Allahut azza wa jall. Nëse ne e marmi, dhe I shikojmë ato mangësi që ne I kemi na për familjat e tona, për duke fillu prej vetës son, prej grua son, edhe prej familjarve dhe prej fëmijëve ton, kemi për me pa që ka shumë gjërat të cilat bie në desh me parimet fetare dhe për to ne jemi llogari, ose ne do të kemi llogari me lenë Allahut. Dhe kjo është ajo më e rënda, sepse neva ajo që na pret do të jetë shumë e rëndë para Allahut azza wa jall. Prandaj thot Allahu azza wa jall: "Ya alladhina amanu, qu anfusakum wa ahlikum nara wa quduha an-nasu wal hijara." O besimtar, keni frikë Allahut azza wa jall. Ruani veten tuaj dhe ruani familjar tuaj nga zjarmi I xhenemit. Do thot Allahu qart na paralajmëron se secili prej nesh do të ketë llogari. Llogari edhe për atë ku nga dal vajzat e tona, ku kanë shku fëmijët e tan gjatë natës. Ne shpesh shohim baballarë që nuk e intereson për fëmijët e tyre se ku shkojnë, për gjemt ose për vajzat e tyre. Fare nuk e ndjejnë atë përgjegjësi në zemrat e tyre. E shef që e bija po I del dhe po I kthehet shumë vonë, nuk e pyet fare se ku shkon. Madje as nuk kërkon prej asaj që të marrë leje prej tij. E normalisht që kjo aludon që ka defekt brenda asaj familje.